Sen kunde musa firve. Ama na nuset su mim ton ditën me ta bagndor. Tu shorbi edhe un kam nevoj dal me burtem. Përshëndetje gjithve. Deshta me nda një histori me ju. Shkruaj prej Facebookut të një shoqës. Jam një 21 vjeçare. Jam martuar që 9 muaj. Por problemi im është se prej kur jam martu, s'jam e lumtur as pak. Burin e du shumë, ama i ka dovese shumë këqija. Sa që jam lodh, tradhtis dyshoj se mban. Me dalë zdel as kund. Ama problemi është se prej kur jam martu, mas 4 ditë martes, ditë më të mira dhe më të lumtura, ajmë ka bo me kajt. Jena për lërë sa që krejt familia tina mori vesh, për senet kota. Çdo ditë ngjitet për kot. Jetojmë jashtë në veti, në banes, jo me vjerri. Buri punon çdo ditë, edhe të shtunave një diell e ka të lirë. E du fundjavën të shijoj me burin tim. Por problemi tjetër është se tek vjerrit shtune e dilen vinë musafir në stop. Ama s'ka shtune e dile që kalon pa musafir. S'jam kundër musafirve. Ama na nuset su mim të nditën me tabak në dorë. Tu shorbi edhe unë kam nevoj dal me burtem. Por asë njëherë duna pa tjetër shkoj të vjerrit. Të pres musafir prej orës 2 ditës deri në 12 natës. Tonë këto orë mbyllë gjdo ditë. Duna të shkoj të vjerrit, se mos me shku në gjitet burri me mu fjalë. Zëndanen prej vjerive. Unë s'jam kunder për me shku, ama edhe unë kam nevoj të ri vetëm do njëherë me burë. Jam shtazane, jam liqës dhe s'mundem do njëherë në kam të mija me nejtë. Ama vjeria është shumë e pakuptushme se kesh qysh kesh duna të shkoj a mund rria po s'muj ajo thirë musafir. Pa tjetër duna të shkoj po ashtu edhe buri asë njëherë s'më kupton. Mëshe se si jam. Pra ma familjes vetë, qa i thojnë duhet me bo. Se për ndryshë ndo njëherë thëmë që s'mundem ose rast tjetër du me dojnë me ty ndo njëherë. Jo veç mbyll musafir të prit. Ama pak mu përla me mu buri me njëherë krejt familjes vet, thot, kjo s'po do mjë ardhë, ose kjo më thot mu gjdoherë jam rëzit, veç musafir të ju prit tek familja vet, më qëtë mu shumë keq. Po edhe t'jem dikun unë ma nëj musafir, ose me shku vjeria diku, vjene merë prej ku kesh. Të shkoj me vjeria, po pres musafir. Besoni që jam lodhe dhe shpirti mu ka lodhë. Tu dal në stop, me vjerën po s'po du more me dal nuk e dip se nuk po kupton kjo atë pun. Buri s'ka as pak mirë kuptim, ndaj meje. E shu se si interesoj as pak. Aja me smuta s'jam. Veç familja vetë qaj thojnë. Ju lutem na këshirë më fali se e zgjata shumë. Ju përshëndes gjithve.